Unë më dhe që shumë rëndësi që ta marim vesh edhe ne të gjithë, a ka vullnet tash të lidhës demokratike të Kosovës dhe të lëvizjes vetëvendosjes sa bën qeverinë e ardhshme dhe a i kemi 61 deputet. Sipas meje, na nuk i kemi 61, por nuk i kanë as ata. Mendoj që duhet të bëhet shumë më shumë presion publik këtyre dy partive politike që tregojnë a duan ta bëjnë qeverinë së bashkuajtur.